Çfarë shkove në Izrael? Po ika përpun disa çamish më përpara që jetosin në Izrael e punosin. Kishe leje qendrimi? Jo, e mora më vonë lejen e qendrimit pas një pagese. Në momentin që u largove kishe me leje qendrimi. Jo, disa vizë 3 mujorse dhe mbas 3 mujorve pastaj mund të aplikoja për leje qendrimi. Po të kapën bombardimet. Unë isha në gjumë. Dhe kur alarmi çfarë bëre? Po masi këtij alarmit plasi pasi ishte një shpërthim që 2-3 bloqe larg pallatit ku unë jetoja. Po fillon duke rënë qytet Rishonit edhe një pjesë të Lavivit, pastaj edhe aty te zona ku isha unë ishte zonë popullume. Pra 7 mesit kishin mbaruar ushqimet që janë gjes në rrugë. Edhe sa kishin mbaruar kjo fillon bombardimet e gjithë njerëzit u kapën pa përgatitje. Pastaj çfarë bëre ti? Pastaj do fillim nisë kështu si somabul, isha po gjumë kështu. U mundova me gjithë dipal pantallona me këtë podrumi. Në jetën podrum, pastaj fillun ato raketat 1 e 2 u bosin këto alarmet më serioze. Qendrat, si thuhet, zhurmat e shpërthimit u bosin më të fortë. 3 orë kanë gjuajt gati 3000 raketa. 3000 raketa. Po, nga ora 7 gjen nga ora 9.